Seria e re Xiaomi Redmi Note 15 sapo ka ardhur në Shqipëri dhe besomni, mid-range nuk është dukur kurrë më flagship se kaq. Le të flasim për ato që shohim të parën. Ekran. Paneli AMOLED deri në 6.3 inch, rezolucion 1.5K dhe ndriçim deri në 3200 nits. Pra, edhe në mes të diellit, gjithçka duket kristal. Por ajo që duhet lërë pa fjalë është kamera. Deri në 200 megapiksel me sensor gjigant dhe stabilizim optik i imazhit. Kjo do të thotë që fotot tuaja do të kenë një qartësi që zakonisht i gjen vetëm në telefonat që kushtojnë dy fish. Plus, këtë vit inteligjenca artificiale është kudo. Me Xiaomi Hyper AI dhe integrimin e Google Gemini, ju mund të përdorni Circle to Search apo mjete editimi inteligjente direkt në ekranin juaj. Dhe për ju që e keni të merr baterinë e shkarkuar, Xiaomi e ka zgjidhur përfundimisht me baterinë masive deri në 6500 mAh. Dhe kur vjen puna te karikimi, me 100 W Hypercharge, telefoni juaj fluturon nga 0 në 100% teksa ju po pini një kafe. Ndërsa procesorët Snapdragon 7S, gjenerata e 4 dhe Dimensity 7400 Ultra bëjnë që çdo lojë apo aplikacion të fluturojë. Nga modeli bazë Note 15 e deri tek Note 15 Pro Plus, kjo seri ka gjithçka për këdo. Shkoni tani në Neptun dhe zgjidhni versionin tuaj të preferuar para se të mbarojë.